Sot sa po ka dal një lajm, ju e pat që u bë një takim me socialistët e Tiranës në Athinë, dhe një drejtor i fjerit, i cili e shpalosi të gjithë fasadën, tani sa po ka dhënë dorëheqjen, kuptohet me urdhët e Tiranës, sepse kjo është një qeveri që funksionon vetëm me fasadë. Këta nuk kanë produkt, këta flasin për një Shqipëri që ecën përpara në ekonomi, ndërkohë ne kemi rrogat më të ulta në rajon. Shikoni vetëm rajon Velia që është shembulli i falsitetit. Madje shikoni edhe vetë policinë e shtetit. Po të lecosh në letra, policia jonë është policia më e pasur në botë. A e dini ju efektiv ndeshëm policisë? Juve ju kushton kapelja 500 euro. Tani hapi një pak kapelën, se 300 euro për kapelja do që gabarës. Shikoni një pak ju, po ju e keni Medi i Planet Dreca. Është me i shrejtaj. Medi i Planet Dreca është me shrejtë do që gabarës. Të ndërruar miq, kjo bashkia këtu, ju qytetarë që jeni këtu dhe ju që po na ndiqni, ju thot ju në letra, që 2.4 milion euro duhen vetëm për naftë që të mblidhen plerat e Tiranës. 2.4 milion euro në vit naftë do bashkia për të mbledhur plera. Në të vërtetë ato lekë hynë në xhep dhe bën Erjon Veliaj asesor privat të shtëpia vet. Në të vërtetë ato lekë hynë në xhep dhe ikin tan Dubai, sepse fakti është e kam shkuar vetë dhe e kam publikuar. Nga ora 5 deri në orën 9 në zonën e Astirit dhe në shumë zona të tjera të Tiranës, çdo kohë që plerave ishte plot. Po këto 2.4 milion euro naftë që paguajmë ne që ti mblidhni ku jam? Po a i incinerimi ku është 80.000 euro në ditë? Ku janë këto para? Duhet ndjekim para në drejtësia amerikane, europiane, perëndimore. Kurse këtu, në dhe kundërta, tu ndjekim disa ushtar të paguar për të adresuar. Ky është profesioni më i ri në qeverin e Partisë Socialiste. Mund të paguesh për të adresuar që shefi të rijasht dhe lekët të rinë të logaria bankare e shefit. Për shumbull, për spakull, keni arrestuar 10 herë 2 veta për inceneratorit. Sa lek keni konfiskuar nga inceneratorit? As një cet. Keni arrestuar ish ministrin tuaj kampion të jashtë zakonshëm papar që kanabizoi gjithë Shqipërinë sa Emir Tahiri. Sa para i keni konfiskuar kanabisit ju? E ngritën në OFL-n atyre, bashkëpunëtorët vajzën që bënte sigurisht e goca Çaknosit në syze, dhe nuk konfiskuan as i lek. Por në letra ka dalë shumë mirë gjithçka. E vërteta është krejt e kundërta. Policët më të papaguar, qytetarët më të rrasgapitur se kurrë ekonomikisht, dhe kryetari i bashkisë bën sigurisht jo vetëm për kolegët, po edhe gruaja ime thot nuk e di unë çfarë me inceneratorin. Ky s'ka as për gruan, as për punonjësit, as për kolegët, as për bashkinë, as për drejtorinë, po për çfarë di ky? Ky di vetëm lekët e veta. Ky ka thënë një vërtet vetëm në jetën e tij. Dhe vërteta e tij është që takova kolegët. Prandaj është i sigurt ky se ky takon kolegë atje, nuk takon prokuror atje. Ky përballet me kolegë atje, nuk përballet me prokuror atje. Se nuk ka prokuror që në një krye këtu si ky jashtë. Një njeri meskin që kërkon gjatë nga mëngjesit deri darkë. Një njeri që ka zhdukur familjen nga shtëpia e tyre. Një njeri që ka marrë familjen, i ka thirrë nga shtëpia, ka bërë pallate për të mbushur xhepat e veta me hajtutë që i gjeti vetë. Edhe një kolega juaj ka qenë një herë tek Petronini, që e nxorrën me forcë nga shtëpia. A keni pyetur pak se ç'po bëhet në atë zonë? Kolegen tuaj të dashur efektiv. Pyeteni pak. Dhe ju kujtoj këtu çdo qytetari, sepse ka thënë një gjë Erjon Veliaj te top inceneratori, ka bërë një deklaratë. Ne tha kemi bërë një ligj më human për legalizimet nga ajo që kishte Partia Demokratike. Një sqarim vogël për gjithë ata që kanë shtëpia dhe janë në procese legalizimi dhe janë të tmerruar se kur do t'i vinë rrusmat e qeverisë të pushtetit për t'ia shkatruar. Një sqarim. Në kohën tonë, ne kemi pasur një ligj që thoshte legalizim, urbanizim. Nëse bëheshe një rrugë
qeveria shteti ishte detyruar ta legalizonte shtëpinë në mënyrë që ta kompenzonte cent për cent paratë që i takonin familjes jetonte. Kur kanë ardhur hajdutët e Shqipërisë, tradhtarët e kombit shqiptar, kanë ardhur ta buxhet, ta kthyen nga legalizim, urbanizim në urbanizim legalizim. Që do thotë shkatrojnë çdo shtëpi që na del përpara dhe ajo që mbetet edhe e legalizojnë po na dhan në ileg në xhep. Më thoni ju tani kush është më njerëzori këtu? Po këtu që është e vërteta nuk bëhet më fjalë dha dhe zoti Këlliçi, nuk është më një betejë politike. Të luftosh në Rom Bediaj është detyrë qytetare. Të luftosh në Ramën është detyrë kombëtare. Të luftosh korrupsionin është nder dhe privilegj. Një mesazh që kam dhe për ata që bëjnë me shenja gazetarëve këtu, me shenja qërtuara, atë gishtin që i bën gazetarëve ti gje e venin, ti edhe shefi jotë, atë gishtin. Ta zotri mendojnë që ne lodhemi. Shikoni pak sot sistemin e drejtësisë. Shikoni pak sistemin e drejtësisë se këta janë pasoj. E Rom Bediaj është pasoj e mungesës së drejtësisë. Edi Rama është pasoj e mungesës së drejtësisë. Ta nuk do të jetoni dot në një vend demokratik. Ta nuk do të jetoni dot në një vend me drejtësi. Ta sot jetojnë dhe mbijetojnë në pushtetin e tyre të korrupuar sepse këtu s'ka drejtësi. Shikoni pak atë gjyqtarën, Jelena Gjokën. Ua hundor me dokumenta. Si pas asaj që ngriti lideri opozitës, që është me tre vjemra, me tre emra me 7-20 vjemra si që kanë ta, në zakon partijën e vetë. Doni zonja, u vërtetua, e gjithë gjukata, zyra shtypit e gjukatës, kryetari i gjukatës, bën një sulm direkt ndaj denoncimit të liderit opozitës. Tani që u vërtetua, pse nuk largohet kjo zonjë? Tani që u vërtetua që e me tre emra në shkendit ligjit që zotë të shfarin atë proces. Se nuk largohet kjo zonjë, sepse këta nuk janë aty se respektojnë ligjin. Ta janë aty se këtu në këtë shtetë, kush nuk e do ligjin, kush nuk e do demokracin, hecën për para, hecën lartë, dhe prandaj ne kemi qytetarë në shumë si këta që janë këtu, dhe njerës pushetarë korruptuar të Dubaj, që rrinë e dojnë Dubaj dhe në Shqipëri. Prandaj sot në majorancën, që pretendojnë këta që kanë, po në të vërtetë është minoranca i krimit organizuar, këta zotri shikojnë pak nga drejtorët e tyre, tek shefat e tyre, tek ministrat e tyre, tek deputetët e tyre. Kush është kriteri që të ngrihet në qeverinë e Edi Ramës? Sa më i lidhur me krimin djesh, aq më lart shkon në PS. Sa më i lidhur me drogën djesh, aq më lart shkon në PS. Prandaj është Edi Rama kryetari i tyre. Sa i është kumbari i krimit në Shqipëri? Është kumbari i drogës në Shqipëri? I vetmi që i pasoi atë është ky mosra i Ndraghetës që pombroni ju sot këtu. Unë ju bëj thirrje, efektive të policisë, në çdo qytetari, shoqërisë të Tiranës, intelektualëve të Tiranës. Kjo këtu nuk është me opsion, a mund vish apo jo. Kush e do Tiranën, vjen. Kush nuk e do Tiranën, rrin atje pronda. Kush e do Tiranën, denoncon hajdutin. Kush nuk e do, mbyll gojë. Kjo është situata. Prandaj sot, këta qytetarë, jashtë zakonshëm, që kanë ardhur këtu, dhe vinë çdo ditë, dhe bëjnë betejë çdo ditë. Ju këtu unë juftoj, shikojni me vëmendje se disa e njohin. Unë shoh këtu si gjini nga 5 maj, kemi këtu zotrin nga Shkoza, atje, kemi zonën e Unazës, aty edhe vajzën ku mbrapa. Shikojni pak këta gjithë qytetarë cilët i ka pushkatuar të armë kjo qeveri. Po a mund t'i bësh luftë kësaj vajzës për të mbrojtur ndërzirën? A mund t'i shpallësh luftë dyre qytetarëve për të mbrojtur këta hajdut? Është e pa faqshme për ne si kom që i lejojnë ta. Daj, unë kam një thirrje. Ne duhet ta përshkallëzojmë aksionin ndaj hajdutëve. Është detyra jonë kombëtare. Rrok Tirana dhe gjithë qytetarët që ndërtojnë. Faleminderit.